peshqit. Është tepër e vështirë të harosh dhimbjen, por është akoma më e vështirë të kujtosh ëmbëlsinë. Shkruan gazetari dhe shkriptari amerikan Chuck Palahniuk i shenjës peshqve. Nuk kemi se çfarë plagësh të tregojmë për lumturinë, se lumturia nuk le shenjë, ka thënë ai. Prandaj mësojmë kaq pak nga paqja. Në ditët e vazhdim o peshq, burra gra qofshi keni për detyrë të tregoni, të vërtetoni se Palahniuk e ka gabim këtë që thotë. Kur të ndjehesh i përfshirë nga lumturia, kur gëzimi yt i brendshëm të transformohet në një lumturi të vërtetë, fiksoje këtë gjë në kujtesë. Premtoj vetes që këtë gjë do ta kujtosh tërë jetën dhe përdore këtë gjë të fiksuar në kujtesë sa herë që do të duhet për të ndjerë më i ri apo më e re. Në thonjza figurativisht më energjike kam fjalën. Dhe ky gëzim apo kjo lumturi që do të duhet të fiksosh në kujtesë është duke ta ardhur o peshk, burr a grua qofsh.